Ti nuk e drejtë zgjedhësh se kush i menaxhon taksat e tua. Kështu që nuk ka arsye. E dyta, është edhe një çështje tjetër që ka të bëjë me promovimin edhe inkurajimin dhe motivimin e të rinjve për të marrë në politikë. Fatkesia sot është që të rinjt, sidomos kjo grup mosh, 16-18 vjeç, ndihen të shkëputur nga politika, ndihen të shkëputur nga procesi zgjedhor dhe ndihen të painteresuar për mënyrën se si po orientohen gjërat. Keni parasysh që një 16 vjeçar sot përfaqësohet nga 80 vjeçar të cilët kanë lindur në kohën kur s'kishte makina qarkullim. Këta nuk i njohin këtë brez. Prandaj ky brez do duhet sa më shpejt të sillet në votime, mundësisht dal nga dalë të ketë dhe përfaqësues të vet, të cilët ja njohin botë kuptimin, janë rritur në një realitet, në një shoqëri, po dhe një epokë njësoj me ta, dhe sigurisht dal nga dalë ti bindim ata që zgjidhja nuk është që ata ta ndërrojnë të ardhmen e tyre jashtë, por ta shohin të ardhmen e tyre këtu në Shqipëri, në vendin e vet, dhe votimi është një mënyrë për ta bërë Shqipërinë njësoj si vendet e tjera të Evropës. E kuptoj. Atëherë, për të ndalur të procedurat ligjore, tani çfarë ndodh, zoti Shabani, për ta qartësuar? Okej, u depozitua në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, cilat janë etapat tashmë deri. Atëherë, ne sot bëm kërkesën zyrtare KQZ-s që të na pajisë me fletët tip. Fletët tip, domethënë dispozitat të cilat rregullojnë referendumin, detyrojnë që ne të mbledhim firmat e qytetarëve vetëm në formularët tip që na ka dhënë KQZ-ja. Kështu që brenda 20 ditëve KQZ-ja është e detyruar na pajisë me këto fletë tip dhe pastaj ne do të fillojmë që të plotësojmë firmat dhe në momentin që bëhen 50.000 zgjedhës me të drejtë vote, ne këto ja paraqesim presidentit dhe i kërkojmë shpalljen e datës së referendumit. Paralelisht, dhe kjo i referua dhe në hapje aktivitetet të djeshëm, ne kemi kërkuar deputetëve që të organizohen, të bëhen një grup, një pesta e kërkon kushtetuta, të bëhen një grup dhe edhe ata të kërkojnë referendum. Dhe duke ecur paralelisht në dy drejtime, ne garantojmë që në një mënyrë apo një tjetër, në fund të këtij viti apo vitin që vjen, shqiptarët të shkojnë në referendum. Ju e thatë me shumë të drejtë. Nuk është vetëm çështja se si është sistemi zgjedhor, është shumë e rëndësishme kush e vendos. Deri më sot në 33 vjet e ka vendosur kryetarët e partive. Takohen ata, i fusin në sjedull dha 2-3 propozime, takohen në zyrat mbyllura, bin dakord, ne e marrim vesh se çka ka vendosur ata për ne. Jo, sistemi zgjedhor nuk vendoset nga aktorët në lojë. Sistemi zgjedhor duhet vendosur nga shoqëria, nga populli, nga votuesi. Kështu që këtu, përveç se si do të jetë sistemi zgjedhor, është shumë e rëndësishme edhe si do të votohet sistemi zgjedhor dhe ne duam të votohet me referendum. Po të studiosh vendet e tjera, sistemi zgjedhor në fakt nuk janë përmirësuar nga aktorët në lojë, kryesisht janë përmirësuar përmes referendumeve.